Kryeministri polak Donald Tusk bëri një paralajmërim të hapur se Europa ka hyrë në një epokë të paraluftës dhe nëse Ukraina mposhet nga Rusia, askush në Europë nuk do të jetë në gjendje të ndihet i sigurt. Nuk dua të friksoj askënd, por lufta nuk është më një koncept nga e kaluara, tha ai për mediat europiane. Është e vërtet dhe filloi më shumë se 2 vjet më parë, theksoi kryeministri polak. Tusk ish president i Këshillit Evropian, tha se presidenti rus Vladimir Putin kishte fajsuar tashmë Ukrainën për sulmin xhihadist në Rusi pas një provë dhe duket se ndjen nevojën për të justifikuar sulme gjithnjë më të dhunshme ndaj objektivave civile në Ukrainë. Donald Tusk e shfrytëzoi intervistën e tij të parë të huaj që nga kthimi në detyrë si kryeministër polak në fund të vitit kaluar për t'i bërë një thirrje të drejtpërdrejt liderëve të BE-s që të bëjnë më shumë për të forcuar mbrojtjen evropiane. Po jetojmë në momentin më kritik që nga përfundimi i luftës së dytë botërore, 2 vitet e ardhshme do të vendosin gjithçka, tha kryeministri polak duke shtuar se nuk ka asnjë arsye që europianët të shpërfillin një parim themelor dhe të mos shpenzojnë një minimum prej 2% të prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtjen.